Përshëndetje edhe për juve në studio Arven edhe për gjithë shikues të kanal 10. Aktualisht jemi këtu në lagjen Tasliqe të Prishtinës, ku tashmë po shohim edhe problemet që po kanë banorët me këto dy rrugë, mund të themi. Ata thonë se kjo po vështirëson edhe qarkullimin nga kjo rrugë e aq më pak gjasinë së dimrit, aq më shumë gjasinë së dimrit. Për më shumë po e fjalën vet zotriut. Përshëndetje. Përshëndetje. Po, atëherë na tregoni si është saktësisht problemi. Për shkak se rruga është e pastruar me zhavor, nuk është ndyra tjera. Kena problem qarkullimit si në kom ashtu edhe me vetura. Kena problem për gjatë fëmijës ku që në gjithë, ata duhet me pas për cilje, plajsh gjatë qarkullimit se rrugët për shkak për që është lagja është në shumë përpjezi edhe rrugë është përpjezi këto. Kena problem me qarkullu edhe plajsh duhet me pas me për cilje se mund mërzu. Gjithë hargjën e gjitha ato në shpetë duhet me që në dorë se kerët nuk mund me kalu, ndima e pare, zjarfiksat nuk mund me hisë, është shumë të rani i keshë. Komuna nga ka harru për këto pjesë, edhe pse nga shkojmë për 2014 kërkes këna bo, në mëstëm gjdo muj nga jena në komunë, bojmë kërkesa ndryshme, drejtu e këzim me meti nga ka përmëtu se do të dalim të shikojmë për me regullu, po asë që nuk ka bo dhe i tashte. Edhe në drejturit tjera kena pas kontakte me ta, po nuk kanë dalë me pa, kanë harru komplet rrugën në ingashe. Nuk të beso që jetën në Prishtinë në këtë rrugë. Qash është mundësia e keqe për qarkullim, çdo kush që vjen e shek këtë rrugë, thot, a jeni të jetu në Prishtinë, apo jeni të jetu në fshatë. Fshatat e komunës Prishtinës i kanë matë mire sa rrugën që kena në aktu në Prishtinë. Sa është e gjatë, atë ne përshojmë të dy pjesë, të mënoj dy rrugë. Sa është e gjatë kjo rrugë prafërsisht? Dikur në vasë 500 metra, ma shumë nuk ka. 500 metra i ka. Dhe për 500 metra nga kam nëtu që i shtrujmë kocka ose diçka, po, kur nuk kanë arras me shiku për me vazhdu diçka me ndërtu këtë farë rrugë, me rrugë. A keni ndërmarë ju vetë diçka si banon për me regullu këtë rrugë? Kena ndërmarë, kena shtru me zhavër, po në gjatë reshjeve të shidhë dhe të borë, të gjithë për barë të ato dhe po prishet të regullisht. Së të mos më dimit është të pakalush me kjo rrugë. Për dimit është shumë shtirë për banor të edhe të rrkullim e kam problem në kumë përshka se komplet hargjën e shpisë, qka të vynë këto sanat për shpi, du të mi vajtë në vërdurë. Se veturat nuk të qarkullojnë atje, ose me vetura ma speciale, që në banorë të kam problem me pas vetura ma speciale. Sa familje prafërsisht jetojnë këtë pjesë? Familje, dikojnë 8 familje në këtë pjesë që jetojnë, në këtë rrugë. Kanë fëmi, kanë moshuar, që nëse vesh kanë në smundje të rënë, du të në të tirë, diqka ma speciale të kanë për marë me qukët e miku, se nuk mundës, në ndima parë nuk mundës me hi atje pushtë. Afër shpia. Ndërka që përëndo të që keni bërë dhe kërkesa në komunë për me regullu rrugën, që fa slaksisht u ka thënë komuna? Komuna në ka thënë se nuk kena budget, momentalisht, shyrën, regullojmë, bojmë diçka, po kurët nuk ka marrë diçka me slaksisht me regullu. Asë në moment asë nuk ka nërë me shiku që farë gjendje jena. Në thënë nuk kanë qenë asë farë, asë me pa gjendje? Jo, nuk kam pa, nuk kam pa gjendje. Faleminderit që më zotëri dhe përkohen. Faleminderit për kohen. Atëherë, Arben, ne ka që kishim nga këllidje direkte, nëse nuk e një diqka tjetër, unë përkale një në të kjo në studio. Jo, në alini me pamje, Arta.